Ndërkohë tashmë do të ndrojmë temë, do të flasim pikërisht për atë që ne ka shqetësuar prej ditësh, siç ka qenë nxehti, që nuk e ka qenë pa durueshëm. Nxehti, prapë në çadër mbrapa sot. Ka qenë i padurueshëm nxehti këtë ditë dhe më në fund lajmi shumë pritur erdhi dje ku do të ndryshonte pak situata, temperatura do të uleshin pak, ndoshta do të fillonte dhe shiu, por nuk e di si është konkretisht. Mori ndjevi gjë ti ulje të temperaturave? Sot mëngjes po. Po di. Ishte pak më freskët, jo, dje jo. Un prap me çadër mbrapa sot, po shpresoj mos të zgënjehem si dje. Megjithatë, të shohim se ç'do na thot Rezi. Mirëmëngjes Rezi. Mirëmëngjesi Matilde, mirëmëngjes Flori. Gjitha këto që thatë juve se rezultojnë të vërteta. Shira kanë rënë, temperatura ka zvritur dje. 32 gradë ka qenë Tirana. Tani se ne pasim pas në temperaturën e lartë. Pra, pasim pas në të dy temperaturë. Por temperaturat të regjistruara ka domethënë ndjeja jo rënje temperaturë, sepse ishte pakët dhe reshjet kanë qenë të izoluara në zonat malore. Sot ke bërë miqë, ke bërë çadrë dhe për të dje më duket se dhe kishe marrë dy çadra. Do duhet nesër. Dje dy sot një mora. Lëri pak më vonë. Do të jetë për të njëjtën dhe premten. Dy çadra. A prapë shtyve? Jo, do. A, që do shtohen dy çadra. Dy copë. Okay, kjo ishte. Të shto po. Por pra gjithsesi mua do më shërbej çadra sot, mos më ndali huq. Jo, sigurisht do të shërbej nëse do të jesh në lëvizje pas dite, sepse në mëngjes. Pas dite, nuk do të ketë gjatë ditës. Jo, jo më njëherë në mëngjes. Jo në mëngjes. Por të ndjekim së bashku edhe për të gjithë teleshikuesit, por jemi edhe në valët e radios për të informuar si do të vijojnë kushtet atmosferike në vendin tonë, në Kosovë dhe në rajon, dhe sa do të jeni me intensitet fenomenet, duke analizuar dhe atmosferën në shkallë europiane, tashmë ka vijojnë të zhvendosen më tej, kjo masë ajrore shumë e ftohtë nga pjesë e Evropës veriore, e cila ka shkaktuar e sheshillin stuhin në veri të gradishullit Apenin, dhe kjo vije treqart nga pamjet satelitore, kjo qendra e presionit ulët është në Adriatik dhe po zhvendoset drejt Ballkanit dhe territorit Shqipërisë, ku do të na shoqërojë gjatë këtyre ditëve me pranitë të fenomeneve, por do të kemi edhe rënje të konsiderueshme të temperaturave. Në fakt mëngjesi ka nisur me kthjellime dhe pranitë të vranësirave në të gjithë vendin. Gjatë ditës pritet kjo masa ajrore me ftohtë do të zbresë më tej drejt vendin tonë dhe në mesditë do të fillojnë vranësira do të dendësohen, do të fillojnë rreshtet e para të shiut në zonat malore, në veri lindje, në veri perëndim, në zonën e Shkodrës, të Lezhës dhe gradualisht pas dite do të zbreshin rreshtet e shiut në formën e stuive edhe në zonën qendrore, pra do të përfshihen. Përjashtohet më pak rreshtet do të ketë në Bregdet, do të jenë më të izoluara. Do të ketë erë të fortë dhe stuhi do të intensifikohet pranë orët kur e mesditës kur të kalojë fronti. Era do tjetë deri në 15 metrë për sekundë në Bregdet dhe dallgëzimi do tjetë i lartë. Temperaturat pra kanë psuar rënje ditën e dieshme, por edhe sot do të kemi një rënje graduale. Në mëngjes janë regjistruar 16 deri në 18 gradë në Bregdet, por gjatë ditës në zonat malore parashikohet 24 deri në 26 gradë në Bregdet dhe në zonën qendrore sot mërkuri, termometri maksimal do të arrijë 30, maksimumi 32 gradë, pra do të kemi një rënje me 3 deri në 4 gradë. Ndërsa në Kosovë ka vijuar mot i paqëndrueshëm. Kjo masë ajrore me ftohtë ka zbritur më hershëm në Kosovë. Mëngjesi ka nisur me mjegullinë dhe vranësira. Gjatë ditës do të përfshihet nga rreshtë shiut dhe stuhi me intensitet mesatar deri në të lartë. Temperaturat do të zbresin në të gjitha qytetet. Parashikohet mëngjes 14-16 gradë, gjatë ditës 26, maksimumi 28 gradë Celsius. Ndërsa edhe dita e njëjtë pritet kjo masë ajrore ftohtë të përfshijë tashmë të gjithë vendin. Do të ketë mëngjesi do të nisë me vranësira, po gjatë ditës vranësira do të shtohen dhe në mbrëmje vonë pritet të ketë aktiviteti kryesor ky front i ftohtë, rreshtet e shiut do të jenë me intensitet mesatar deri në të lartë dhe stuhi të përqendruara në zonën e Shkodrës, në zonën e Durrësit, por edhe në kryeqytet. Kjo do të shoqërohet edhe me një rënje tjetër të temperaturave, pra nesër do të ketë rënja do të jetë me 8 deri në 10 gradë në qytetet malore, nuk do të kalojë në mesditë 20-21 gradë, ndërsa zona qendrore dhe zona na Bregdeti do të mbetet rreth 25, maksimumi 27 gradë. Duhet teksoj edhe nesër era do të jetë me intensitet të lartë problematike në brigjet e detit jon dhe detit adriatik dhe dallgëzimi do të jetë rreth 5-6 ball në det të hapur. Pra, do kjo këto ditë pra deri të paktën ditën e premte do të kemi dhe mund ta quajmë një vjesh të vogël në këtë fillim vere, pasi do të ketë rënje të konsiderueshme të temperaturave.